Her jam me kolegun tjetër, Andon Kello. Andon, mbyllet këtu protesta, çfarë po ndodh? Po, sa po ka përfunduar gjithçka tashmë, duke parë edhe, le ta themi, shpërhapjen e forcave të gardës këtu në parlament. Ne mund ta shohim edhe me plane, deputetët janë lejuar të largohen, është hapur tashmë gardhi, është i lirë hyrja e dalja në parlamentin e Shqipërisë, pasi deputetët, le ta themi, ishin bllokuar në thonjza brenda oborrit të parlamentit për shkak edhe të protestës që po mbahej jashtë parlamentit. Ishte një situatë absurde në fakt, pasi brenda parlamentit qëndronte garda e Republikës, jashtë policia, kishte një mosmarrveshje, ata që ishin brenda parlamentit nuk mund dilnin, protestuesit që ishin jashtë kërkonin të hynin brenda, nuk mundeshin, madje në një moment tentuan edhe të rrëzojnë derën metalike para parlamentit, por nuk ja dolën. Ndërsa një rast shumë specifik ka qenë hyrja e forcave speciale brenda parlamentit të Shqipërisë, duke u përplasur edhe me deputetët e parlamentit, të cilët kanë akuzuar madje se një prej forcave speciale të policisë kanë nxjerrë dhe armën. Në fakt ne i kemi qyrur dhe vetë që disa prej forcave speciale kanë qenë të armatosur në fakt me armë, por fatmirësisht nuk është dashur përdorimi i tyre, sidomos ndaj deputetëve të Partisë Demokratike dhe të Partisë Lirisë. Shohim në këto momente dhe protesta ka përfunduar, deputetët e Partisë Demokratike janë drejtuar për tek Selia Blu, që ndodhet vetëm pak metra poshtë parlamentit, edhe forcat e policisë po largohen, ndërsa mund të shohim nëpërmjet ndihmës edhe të operatorit se edhe parlamenti tashmë shumë i qetë, janë larguar gjithë gardistët të cilët ishin pozicionuar prej orës 8 të mëngjezit si një blokadë para portës kryesore të parlamentit për të mos lejuar deputetët e përjashtuar të futen brenda në seancë plenare. Dhe seanca plenare ka përfunduar me një interpelancë e cila u konsiderua e zauruar pasi ka një rregull opozitës Agron Sheaj. Ka një rregull kur thirret e zani ose kur bin gongu i ndjes e kishës, ne heshtim. Megjithatë,